hapja rrugë të zgjedhjeve të parakoshme përmes shpërndarjes së kuvendit. Me zor mund ta mojmë 1-8 muaj dhe ne nuk do t'i ndalim përpjekjen. E kemi theksuar edhe në takime me drejtues të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, edhe me kryetarin e grupit parlamentar që Partia Demokratike e Kosovës do ta votojë këtë nismë pra të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Dhe ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike ju bëjmë fir edhe një herë gjitha subjekteve politike dhe në veçantë subjekteve politike parlamentare që reflektojnë mbi kërkesën e Partisë Demokratike të Kosovës e që është hapja rrugë të zgjedhjeve të parakoshme përmes shpërndarjes së kuvendit. Më e rëndësishme se sa mënyra se si të shkojmë zgjedhje është janë zgjedhjet në vetvete dhe krijimi një qeverie të re. Puna e këtij kuvendi ka të degradu deri në atë pikë, saqë me zor mund ta mojmë 1-8 muaj, pra deri të zgjedhjet të rregullta. Nëse deri me 30 maj ne sa arrijmë një dakordim, pra për shpërndarjen e kuvendit, e hupi mundësinë që qytetarët t'ju drejtohen kutive të votimit me datën 30 qershor apo më shtatë korrekt. Pra kjo është seanca, kjo është dita e fundit dhe ne nuk do t'i ndalim përpjekjen.